Pse njerëzit dashurohen me idiotët. Njerëzit shpesh ankohen se kanë përfunduar me partner që nuk i meritojnë dhe shpesh e justifikojnë këtë zgjedhje si rezultat të dashurisë. Por, a është vërtet dashuria që na drejton drejt zgjedhjeve të gabuara apo ka diçka më të thellë që fshihet pas kësaj? Paftësia për të zgjedhur partner të mirë. Zgjedhja e një partneri është një proces kompleks që ndikohet nga shumë faktorë, përfshirë përvojat tona të kaluara, normat kulturore dhe pritshmëritë personale. Shpesh, paftësia për të zgjedhur një partner të mirë buron nga mungesa e vetëdijes dhe vetvlerësimit. Kur nuk e njohim vlerën tonë, ne priremi të pranojmë më pak se çfarë meritojmë. Faktorët psikologjik dhe emocional. Një nga arsyet kryesore për paftësinë për të zgjedhur partner të mirë është historia jonë emocionale dhe psikologjike. Përvojat e fëmijërisë, modelet e marrëdhënieve që kemi parë dhe përjetuar, dhe lëndimet emocionale mund të ndikojnë në zgjedhjet tona të mëvonshme. Njerëzit që kanë përjetuar mungesë dashurie dhe mbështetje mund të ndihen tërhequr nga partner që i trajtojnë keq, thjesht sepse kjo është ajo që u duket normale dhe e njohur. Ndikimi i kulturës dhe shoqërisë. Normat kulturore dhe pritshmëritë shoqërore luajnë gjithashtu një rol të rëndësishëm në zgjedhjen e partnerëve. Filmat, librat dhe kultura popullore shpesh idealizojnë marrëdhëniet romantike, duke promovuar idenë se dashuria e vërtetë duhet të jetë e vështirë dhe dramatike. Këto idealizime mund të na bëjnë të pranojmë sjellje të papranueshme, duke menduar se kjo është pjesë e dashurisë së vërtetë. Miti i dashurisë. Shpesh, njerëzit përfshihen në marrëdhënie të bazuara në një ideal romantik të frymëzuar nga filmat, librat dhe kulturat popullore. Ky mit i dashurisë nganjëherë na bën të besojmë se çdo gjë është e pranueshme për dashurinë, duke përfshirë dhe paftësinë e partnerit për të ofruar mbështetje dhe respekt. Idealet e rreme të romantikës. Mitizimi i dashurisë shpesh na bën të besojmë se duhet të pranojmë gjithçka për hir të dashurisë. Kjo përfshin justifikimin e sjelljeve negative dhe të dëmshme nga ana e partnerëve tan. Filmat dhe librat romantik na tregojnë histori ku dashuria triumfon mbi çdo pengesë, duke krijuar një perceptim të gabuar se dashuria e vërtetë duhet të jetë mbushur me dramë dhe sfida. Roli i vetvlerësimit. Vetvlerësimi luan një rol të rëndësishëm në aftësinë tonë për të zgjedhur partner të mirë. Njerëzit me vetvlerësim të ulët shpesh ndjehen se nuk meritojnë një partner të mirë dhe prandaj pranojnë më pak se çfarë meritojnë. Mungesa e vetvlerësimit na bën të pranojmë sjellje të papranueshme dhe të qëndrojmë në marrëdhënie të dëmshme. Idiotët dhe magnetizmi i tyre. Pse idiotët duket se kanë një magnetizëm të veçantë? Kjo ndodh sepse ata shpesh janë të sigurt, të guximshëm dhe pa frikë për të shprehur veten. Ky kombinim i cilësive të dukshme mund të jetë shumë tërheqës, veçanërisht për ata që ndihen të pasigurt ose të pavendosur në vetvete. Siguria dhe vetbesimi i rrem. Njerëzit që duken të sigurt dhe të vetbesuar shpesh tërheqin të tjerët sepse këto cilësi janë tërheqëse dhe nganjëherë të ralla. Megjithatë, kjo siguri mund të jetë e rreme dhe të fshehë pasiguri të thella dhe mungesë respekti për të tjerët. Njerëzit me vetbesim të rrem mund të duken tërheqës fillimisht, por në kohë tregojnë sjellje që janë të dëmshme dhe të papranueshme. Tërheqja ndaj rrezikut. Njerëzit me tendencë për të kërkuar eksitim dhe sfida shpesh tërhiqen nga individ që duken të rrezikshëm ose të pamatur. Këta partner duken më emocionues dhe më sfidues, duke u bërë tërheqës për ata që kërkojnë adrenalinë dhe dramë në marrëdhëniet e tyre. Faji i dashurisë. Kur një marrëdhënie dështon, është e lehtë t'ia lëm fajin dashurisë. Kjo është një mënyrë për të shmangur përgjegjësinë personale dhe për të mos pranuar se kemi bërë një zgjedhje të gabuar. Në fakt, duke e bërë dashurinë fajtore, ne shmangim reflektimin mbi zgjedhjet tona dhe paftësinë për të dalluar një partner të mirë nga një i keq. Shmangia e përgjegjësisë. Fajsimi i dashurisë për zgjedhjet tona është një mënyrë për të shmangur përgjegjësinë personale. Kjo na lejon të mos pranojmë gabimet tona dhe të mos marrim masa për të përmirësuar zgjedhjet tona në të ardhmen. Duke e bërë dashurinë fajtore, ne ndjehemi më pak përgjegjës për dështimet tona dhe shmangim reflektimin mbi sjelljet tona. Rritja personale dhe reflektimi. Për të bërë zgjedhje më të mira në të ardhmen, është e rëndësishme të reflektojmë mbi përvojat tona dhe të mësojmë nga to rritja personale kërkon një analizë të thellë të vetvetes dhe të sjelljeve tona. Kjo na lejon të kuptojmë se çfarë ka shkuar gabim në marrëdhëniet e mëparshme dhe si mund të bëjmë zgjedhje më të mira në të ardhmen. Si të bëjmë zgjedhje më të mira?
për të shmangur përfundimin me një idiot është e rëndësishme të kultivojmë vetëdijen dhe vetvlerësimin. Njihni vlerat tuaja dhe mos bëni kompromis për të përcaktoni qartë se çfarë kërkoni në një partner dhe mos u tërhiqni nga shenjat e jashtme që mund të jenë tërheqëse, por jo të qëndrueshme. Gjithashtu, mos e fajsoni dashurinë për zgjedhjet tuaja, merrni përgjegjësinë për vendimet që merrni dhe mësoni nga përvojat e kaluara. Kultivimi i vetëdijes dhe vetvlerësimit. Njohja e vlerës son është një hap i parë i rëndësishëm për të zgjedhur partner të mirë. Vetëdia dhe vetvlerësimi na lejojnë të kuptojmë se meritojmë të trajtohemi me respekt dhe dashuri. Kur e dim vlerën tonë, nuk pranojmë sjellje të papranueshme dhe jemi më të gatshëm të vendosim kufi të shëndetshëm. Përcaktimi i prioriteteve. Përcaktimi i qartë i asaj që kërkojmë në një partner është thelbësor për të bërë zgjedhje të mira. Kjo përfshin identifikimin e cilësive dhe vlerave që janë të rëndësishme për ne dhe mos kompromitimin për to kur kemi një ide të qartë të asaj që kërkojmë, jemi më pak të prirur të tërhiqemi nga shenjat e jashtme që mund të jenë tërheqëse, por jo të qëndrueshme. Mësimi nga përvojat e kaluara. Përvojat tona të kaluara janë një burim i vlefshëm mësimi. Duke analizuar marrëdhëniet tona të kaluara dhe duke kuptuar se çfarë ka shkuar gabim, ne mund të bëjmë zgjedhje më të mira në të ardhmen. Është e rëndësishme të marrim përgjegjësinë për zgjedhjet tona dhe të mësojmë nga gabimet tona për të rritur mundësinë e ndërtimit të marrëdhënieve të shëndetshme dhe të qëndrueshme. Në fund të fundit, dashuria është një ndjenjë e fuqishme dhe e bukur, por nuk duhet të jetë një justifikim për zgjedhje të dobta. Duke u përqendruar në rritjen personale dhe njohjen e vetvetes, mund të zgjedhim partner që na respektojnë dhe na mbështesin dhe të ndërtojmë marrëdhënie që janë të bazuara në vlera të përbashkëta dhe respekt të ndërsjellë. Dashuria nuk është fajtore për zgjedhjet tona të gabuara, përgjegjësia jonë është të mësojmë dhe të rritemi për të bërë zgjedhje më të mira në të ardhmen.